Erdhi pejgamberi sa në xhami. E pa një sahabi të mërzitur dhe tha, çfarë ke? Tha, borxhet e dikorat, borxhet. Ka kapluar borxhet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, lut Allah me këtë lutje. Ndihmon Allah me këtë borxhet. Nga ajo që mësoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnini bi halalika an haramik wa aghnini amman siwak. O Zot, më pasuro me halal që mos të kem nevojë për haramin. Dhe o Zot, më mjafto ti këtë që mos të kam nevojë për askë tjetër. Me emrin Allah el-Ghani, ai që e tërë pasuria në dorën e tij, er-Razzaq furnizuesi. Kur thosh o furnizues, që gjitha krijesat i furnizon, më furnizon me fëmijë, më furnizon me shëndet, më furnizon me pasuri. Sa është shpresdhënëse, sa është inkurajuese, sa është e këndshme kjo lutje kur ti rresh që në start ke filluar një hyrje shumë shpresdhënëse, freskuese për zemrën tënde. O ti që pranon pendimin që më fal mua. E tjera, domthonë nga format e kombinimit mes lutjes dhe emrit të Allahut te barekuta.